Të martën, mbi 100 muzicien të Filharmonisë së Kosovës do të nisën me autobus drejt Tetovës për të marrë pjesë në manifestimin Vera e Kulturës Tetovare, njëri ndër eventet më të rëndësishme në Maqedoni, në të cilin marrin pjesë artistët të gjitha fushave nga të gjitha trevat shqipfolëse. E artistët kosovarë në këtë ngjarje do të paraqiten me një koncert mjaft cilësor. Ne do të shkojmë atje me veprën e vokal instrumentale të kompozitorit Carl Jenkins, të cilën veprën ne kemi pas premierë në Prishtinë me 15 mars. Me që kjo vepër në përmbajtje ka luftën dhe paqen dhe natyrisht mesazhin për paqe, edhe organizatorët pra në Tetovë, komuna e Tetovës ka shprehur interesim që pikërisht kjo tematik të prezentohet edhe para publikut të Tetovës. Kjo është hera e tretë që Filharmonia e Kosovës është e pranishme në këtë ngjarje, ndërsa ky institucion me 1 gusht do të performojë edhe në qytetin e Durrësit. Një ansambël vokal të solistës të zgjedhur vokal nga kori i Filharmonisë do të udhëtojë për Durrës, po ashtu me ftesë të festivalit Ditët e Muzikës Klasike që organizohet nga një violinist i shquar shqiptar Florian Vlashi, i cili jeton dhe vepron në Spanjë. Si pas Jasharit, institucioni që udhëheqaj tashmë ka marrë ftesa edhe nga ngjarje të tjera jashtë vendit e që për Filharmoninë shënon një sukses të madh veç mas në 15 vjetorin e themelimit të tij.